Tashmë kanë rënë në prangat e policisë shumë persona midis tyre, një biznesmen i njohur, një ish punonjës me pozicion drejtues të policisë së shtetit, por gjithashtu i lartë edhe prokuror i Kuksit. Nëse do të bëjmë një përmbledhje të këtyre tre personave, çfarë profesojnë ata? Atëherë tani si me të parin, me biznesmenin Pëllum Gjoka, i konsideruar dhe i njohur nga shumë prej nesh si njeriu më i paprekshëm në territorin e Republikës së Shqipërisë, i shpallur investitor strategjik nga kryeministri Rama në vitin 2017, por i përfolur për mënyrën e dyshim se si ka arritur të marrë pronat në zonën e Velipojës dhe besoi meqense tani u arrestua, do t'i hyjë prokuroria e posaçme dhe do të hetojë edhe dritihet e ngritura mbi pjesën e biznesit apo pjesën e pronave, apo historinë që kemi dëgjuar të gjithë që vrau hallën për t'i marrë pronat. Se sa e vërtetë është kjo, mendoj se spaku do t'i hyjë edhe kësaj histori. Po pse le qeni paprekshëm biznesmeni Gjoka? Për shkak të ardhurave të shumta që kishte, për shkak të lidhjeve të shumta që kishte deri në nivel qeveritar, dhe kjo e bënte dhe konsideronte atë si njëri realisht të paprekshëm, sepse shpeshherë fuqia ekonomike të jep edhe mundësi të tilla. Ashtu sikur se ishte konsideruar. Për çfarë pronash flasim? Dhe si i ka përvetësuar? Bëhet fjalë për një kompleks, është në mosgaboj kompleksi Ada në territorin e Velipojës, bëhet fjalë për zonë plazhi në territorin e Velipojës, ku ai qen bashkëpronar së bashku me hallën e tij dhe halla në rrethana misterioze ndroi jetë, duke i kaluar kështu të gjitha pronat në emrin e Pëllum Gjokës, dhe realisht qoftë edhe banorët e zonës atje, apo ata që e njohin, ngren hije dyshimi se si ai ka arritur të përfitojë këto prona që kanë në zonën e Velipojës. Në fakt, nëse shkon në Velipoj, të gjithë e konsiderin Velipojën si plazhi i Pëllum Gjokës, jo si plazhi i shumë personave të tjerë, pra ishte bërë si zot në atë territor. Po se i vërtet kësaj çështje, ka vetëm pikpyetje midis banorëve apo po zhvillohet një hetim? Në fakt ka një dosje dhe ka patur një dosje, por nuk e di nëse do të rihapet më apo do të mbyllet historia me kaq, por nuk besoj. Referuar akuzave që rendojnë tashmë mbi të që ai është i përfshirë dhe në vrasje, absolutisht që do të rihapen dhe do të zbardhet edhe kjo histori, por do të ishte shumë e rëndë nëse do të vërtetohej që është e vërtetë.